Kreu i Këshillit të Kuvendit të Serbisë për Kosovën, Milovan Drequn, ka deklaruar se populli serb në Kosovë shqetësohet se Prishtina zyrtare po planifikon vendosjen e shërbimit ushtarak të obligueshëm, që ishte planifikuar për në vitin 2028, por që u përshpejtua dhe se vizita e ministrit i jashtëm të Britanisë së Madhe në Prishtinë ka për qëllim të ndihmoj Kosovën në planin ushtarak. Drequn tha gjithashtu se Londra po përpiqet që të demonstrojë praninë e saj në rajon përmes mbështetjes Kosovës. Ata nuk duan të jenë lojtar periferik geopolitik dhe Britania ka aktivitete intensive në rajon, theksoi Drequn. Sipas tij, me vizitën e parë si ministri i jashtëm, Cameron dëshiron të tregojë se Britania qëndron fuqishëm prapa pavarësisë Kosovës dhe vazhdon të ofrojë mbështetje, por ai shprehu dyshimin nëse Britania me potencialet e saj mund të sigurojë njohje të reja për Kosovën.